Ribe de Isali Ahmeti është i bindur se qeveria e re ka kapaciteti kaloj me sukses sfida që e presin, mendimin e partnerëve ndërkombëtar. Kjo qeveri do të ketë sukses. Në radhë parë, ka një përkushtim shumë të fort nga të gjitha forcat politike që kanë ngritur këtë partneritet dhe këtë koalicion. Dhe njëherit shpresoj, jo vetëm që shpresoj, po jam shumë i sigur që edhe komunitetin ndërkombëtar do të jetë shumë pranë për të ndihmuar të tëra proceset në vijim, si reformat në gjyqësi, ashtu edhe për disa çështje shumë të rëndësishme që kanë të bëjnë me vendin tonë, drejt zhvillimeve apo situatave që na presin drejt antarësimit të vendit në NATO dhe në Bashkimin Evropian.